Dalja në pension nuk e demoralizoi as pak, por inëzori nga surtari e e hershme të ti të shkruarit. I apasionuar pas krim artistike që prej vitit 2000, Jete e vërmëtaria e 74 vjeqare të mërketa nga Bulqiza me banim në lejshë është e dokumentuar dhe deri më tani ka botuar 17 libra, pjesa më e madhe të cilve i kushtohet vendlindjes. Të dokumentuara se cilin dit, vit me vete i kam nga vit 2000, 2000. E derim sot. Deri dit e sot i kam gjithdo dit. Se cili muaj, se, se cili vit, gjitha muajt i ka edhe ditët, edhe gjitha aktivitetin tim. Qofte, si thonë, artistik, qofte fizik, qofte, si kam shetitur, kam në vizën në për zona, në për në, për, në shtetet botës. Pigra të botuara person, personalisht të mjerët janë 17 të cilat i kam i kam të raditur atër. Gjush i 14 një përve në ditën e nisme e kafene mëngjesit, ledzimit të shtypit e më pas futet në bibliotekën e vogull të okryuar brënda në shtëpin e ti, por të shkruar botimin e radhës që ka drejt fundit, të sirin një kushton trojeve të njike të kombit shqiptar. Jeta ime shë ndarë në dy pjesë. E, e para ka qenë nga vitit dite lindjes, dhejë në vitit 2002, që kam dalë në pension, dhe nga 2002 e këtej, është një periud tjetër. Dhe që ditën që kam dalë në pension, unë nuk kam lëvizu, nuk kam lanë asë një ditë të pa organizuar. Kam organizuar ditarin, bibliotekën, të shkuar në bibliotekë, pra, si ritualin ditore kam të shtu ditë, nisë me kafe në mëgjesit, me bibliotekën edhe me shtypin ditore, pas taj të gjitha tjera të pidoj punojnë kompjotor. Shëtitje që kam bërë, shëtitje turistike, në treva të etnike shqiptare, unë kam baje shëndime, kam bërë foto, kam me dokumentu shumë gjëra, dhe të gjitha këto unë dhe të hedhë në liber. I moshuari i prindi i gjesht fëmi ve se pavarësisht moshës puna e ti nuk do të ndalet dheri të këtë jetë. Dhe vetë mja pasurin në jetën time, mas fëmive dhe kësa i shpije këtu, eshtë bibliotekë. Pasjoni i thuj në gjdo moshë. Në qofë se do të më lejoj mosha, ose jeta ta vazhdoj, unë ma dominje që nuk heqë dorë dhe të tje më kërkos në dhe vetës për të punë. Apeli ti është shë njërzit e sidomos të rindë të orientohen sa më shumë drejt krim të rizë dhe ledzimit. Mesajë im është kjo veçanërisht edhe për të rritë. Asë gjë për para librit nuk mund të, të argumentoj. Argumenti me madhë është libri. Dhe së tek libri për jo vështë një dritare për të parë në një bot më të madhe, por libri është ai që të fokuson në të gjitha drejtimet dhe ka gjënd më pozitive që nuk të lënë më marrë me pislëqë.